Sokol, dhe një pyetje krejt për fund. Çka duhet të bëj përfaqësuesja e Kosovës që ta ketë një rrugëtim të suksesshëm si Shqipëria tani që është buzë kualifikimit në Europian? Se vërtetën mendoj që pikë parë ka unë kam ndjekur Kosovën dhe më bën përshtypje që teksa duke qenë se unë jam edhe drejtues një misioni që bëhet Super Sport Analyst Kuqezik, një pjesë fondit, rreth 20 minutat e misionit e kemi dedikuar edhe me për profesorin e Kosovës, ku transmetojmë atë se çfarë gjithë lojtarët e Kosovës bëjnë gjatë fundjavës, që sigurisht bëjmë mes Shqipërisë, dhe më bën përshtypje që shumë prej lojtarëve nuk ftohen. Nuk ka ndryshime, nuk jepet, po themi mundësia, ndonë që ka nevoj për një ndryshim rrinjësor, sigurisht ashtu që ka nevoj edhe për kohë, sepse edhe Shqipëria e arriti vërtet kualifikimin në 2016, po pas pati një rënje dhe jam ku arrit ngrihet, ka nevoj për një, për të kaluar gjithë lojtarët si, dhe për të filluar dhe nga darë që të binden, që të afrohen dhe të luajnë, po themi për profesionin e Kosovës. Unë, personalisht mendoj që nëse arrin të ngrihet niveli, sigurisht tu shtohet edhe fakti në këndvështrimin tim, gjithmonë unë nuk jam as trajner futbolli, as jam marrë me futboll, por në rolin gazetare prej gati 17 vitesh, mendoj që Kosovës i duhet një trajner tjetër, për të vërtetë, një trajner që të ketë pak autoritetin dhe të ketë një plan, të ketë një strategji se çfarë do të bëj me këtë skuadër, pra të paktën të binden që do të marrë 6 muaj, do të marrë një vit kohë, por pas një viti Kosova do strukturohet, do të ketë një kombëtar të fortë. Dhe ajo që thash që vlen, që thash pak më parë edhe për Shqipërinë, por edhe edhe për Kosovën, me qitë respektin për gjithë talentet që mund ketë Shqipëria dhe Kosova. Pra po them, Rashica, Zhegrova, Moriqi, kurse si nuk do të nevojë vetëm që të varen nga një apo dy individ. Vetëm nëse Kosova do të funksionojë si një grup i vërtet, që nga porta, ndërtja me fusha dhe sulmi, vetëm në atë rast do arrin që të kenë sukses. Nisë si thash edhe për Shqipërinë. Unë, Kosova ka lojtarë shumë fort për të vërtetën, sepse të shikosh Moriqi që shkon nga Liga, ose të shikosh Zhegrova që asiston Rashica, gjithashtu në kampionatin turk, por vetëm funksionuar në grup do të mund ta bëj këtë përfaqësues. Dhe një gjë tjetër që duhet shtuar në këtë mbështrimin tim, duhet ushtruar presion që të bëni gjërat më mirë, por në momentin që fillon të pak stabilitet, nuk duhet të kërkuar gjithmonë po themi maksimumi, sepse okay, ne e dim që Kosova është një përfaqësues në rritje gjithmonë, dhe procesi i rritjes ka edhe uljen e ngritjes së vet. Kështu që edhe për Kosovën kualifikimin evropian do marrë kohën e vet, por unë besoj që në një kohë jo shumë gjatë do vi, në Kosova do jetë pjesë e një kampionati evropian. Vetëm gjëra do të bërë me qetësi, do të bërë me profesionalizëm që të arrijet në këtë pikë.